Profesor, një fiturë e pasur 13-0, por në dy sete pak a shumë me rivalitet. Po, me rivalitet shkoj loja, po mërsi se ne kishim një siguri të madhe në vetvete dhe ajo siguri na bani për me shku kështu. Ajo që një kohë ishtë, se të fusha ne duke u hi ajri në zetë dhe kjo pat rëshitje dhe pak probleme në vendosë, ishte në fushën që ishim setin e parë dhe të tretë. Edhe ajo një kohë, dhe më thanë shumë gjana. Ne kena fillu eliminatorët e kupës, jena në grupin B, në grup me Shijakun, Korçën, ne dhe Elbasani. Do të lozim ne shetë vajtë e ardhje, javën tjetër jena në Shijak, pastaj vjen Elbasani në Shkodër dhe pastaj vazhdojnë ne shetë e Një këtu stërvit skenerit, jena një si po skemë shikoj. re, se vjetë ishte ma në nëryshe përsi me dy grupe, po me tre skuadra dhe u du të lutet e skuadra ku janë ma mirë. Gjithsesi, dhe më thanë, shtimi i neshjeve ban që të mahet stërvitja, tjena ma në temp, pak ma lollshme është, më thanë drejten, por gjithsesi është njësoj për gjithë dhe ne do t'i përgjigjna të gjitha formulave që I ban kënaqur me federata. lojën e skuadrës sot? Në segmentet veçanta e kënaqen, në segmentet veçanta, me gjithse duke pas besimin, kena fituar atje 3-0, edhe të ishin forcu me një letar nga Argentina, por mënoj që ne dominume gjithë loje, nuk është se patme, pavarësisht setit parë, ose luhatjeve që nëllin setin e tretë. Unë mënoj që ne kishin me në kontrol lojen, por duke pas atë besimin e teprum, na shkoj kështu. Gjithsesi, fitoria 3-0, bën më nëjë rahat, gjithsesi jo kretë rahat, se në stërvitje do të shohim edhe ato që s'kena Thot, ba. Vllaznia e treta në kampionat, ndërkohë që Po, erdhi hapin e parë me fitoren në kupë, përsëri, me objektivi është pretendime përsëri në në kupë. finalet e kupës, pa tjetër në finalet e kupës, të futen në katësh, këto janë në rallë këto pretendimet. Me gjithë se skuadrat të gjitha kanë ba super përforcime, skuadra studentit ka marrë 3 lojtarë, Tirana ka marrë lojtarë tjerë, Shijaku do marrin 3 tjerë, gjithë tjerë, por gjithsesi unë mendoj që ne grupin e kena mirë, si ato që lozin, si ato që nuk marrin minutat e duana, unë mendoj që i kam në formën e duana. Suksese, profesor. Faleminderit juve.